Nisja startoi në orën 3 të mëngjesit. Grupi është fantastik. Ata që udhëtojnë gjatë ditës që bëjnë të tilla evente, është mirë ta provonin natën. Kjo është një eksperiencë fantastike. Ne më nisëm në orën 3 të mëngjesit drejt majës së Çikës. Një aventurë e re na pret. Eksperienca e reja. Aventurierët fierat. Më të mirët. Jam shumë i kënaqur. E zi qka e bukur. Atëherë grupi ishte fantastik, aventura ishte nga, në të më thënë, adrenalin nuk ishte ku të gjendë të ma. Shumë faleminderit të gjithëve, sidomos turit. Si që sa jo shpreha famshme, s'keni para zi akoma. Gjithë u thoi natën sepse ditën u thoi në gjithë. Në pare punës, është më me edhe, më wild. Kemi menduar që të vëmë në provë edhe vetën tonë se sa jemi të aftë të përballemi me errësirën e plot, me zhurmat e gërësirave që na rrethojnë, me ndihmesën që du t'i japim njëri tjetrit në momentet vështira. Dhe mendoj që kjo është një lloj përballje që na bën të ndihemi më shumë aventurier, më shumë kërkues ndaj adrenalinave,